Qoftë politike apo të Po, kemi parazysh atë probleme, do të ligji, zbatimi ligjit ka mungu për një kohë gjatë, po edhe gjendja ekonomike e tyre i ka detyru që të pranojnë, që të punojnë për njerëz të listës serbe, ata dihet se me çfarë veprimtari janë marrë, në po shihni çdo javë çka ka bërë Milan Radojçiç në ato, qoftë me laboratore droge, qoftë me kontrabandë gjitha llojeve. Dhe natyrisht një pjesë e qytetarëve kanë qenë të detyruar të marrin pjesë. Po do të them që ne në fillim i kemi friksu që ta shohim vendosmërinë e tyre, edhe ata që kanë qenë vendosur, me ata kemi vendosur të bashkëpunojmë. A kanë pas pasoja mandej? Po kanë pas. Rasti ka sa të duash, unë do ta kisha përmend një që pa të bërë edhe Tituj këto tek ne, drejtorit administratës në komunën e Posavicit, Nikola Radomirović, i cili u pat arrestu në Serbi pas kalimit kufirit dhe është mbajtur në paraburgim për 10 ditë. E nuk është rasti vetëm, pra sa orë kalon dikush nga këta zyrtar kufirin që nuk ndodh shpesh për shkak se i parashohin pasojat, gjithmonë ka maltretime. E madje edhe ndaj, jo vetëm të këtyne zyrtare, po edhe të rrethit tyre shoqëror. Para dy javësh ka ndodhur një rast i tillë ku qytetar serb të Kosovës, pra të Leposavicit, policia në Serbi dhe shërbimi sekret i atjeshëm i kanë marrë pyetje dhe mandej kanë maltretu fizikisht, i kanë zhvesh, i kanë hedhë jashtë me nejtë në matë të ftohtë, duke ju tregu se arsyeja është kjo. Pra, po e keni trajtuar vendin e juve edhe për meç të... Po, do të thotë jo zyrtar, po meç të tyre, po. Dikë ndonjë rast i tillë nga brenda për dikë që s'ka kalu kufirin, ka qëndru në komunë, në veri, po, e ka pas të një formë të tilë presionit kërsnimit. Pa tjetër, se unë kështu pe kam përshdypen që mund dhe mi ullohë shumë e detaje nësë ju të regojë historinë, lëpse është relativisht e feskët, po. Po, ka shumë pas... janë më mirë të kuptohet se si është situata. Po, nëse plasim pra për atë filimin, naturisht që këta kanë qenë të etiketuar, si trantar, si shqiptar, dhe ju kujtohet që kanë qenë do protesta ditore, numerikisht vogla në komunën e Posavicit, ku mlidheshin njerëz të zonat të Odishit dhe Milan Radojçiçit, dhe nga aty bënin kërcënime sharje drejt zyrtarëve tri që donin të futeshin në komunë, KFOR-i nuk e ndihmonte fare situatën, duke mbajt ato rrethoje dhe duke legjitimu mandej çdo zyrtar, dhe pse dinin që është fjala për drejtar të komunës tashmë, dhe duhej pritur në resht, e mandej në anën tjetër ishen ata që protestonin dhe gjuanin fjalë, dhe mandej drejtonin dhe kërcënime serioze, që janë të regjistruara edhe me video, që i kanë lansu, i kanë postu edhe në rrjetet sociale. Kjo është veç një pjesë e tablës. Ka pas situata kur edhe unë për ti inkuraju ata zyrtarë të ri komunal, kam ndajt bashkë me ta në resht, që me u fut bashkë në komunë, mi u tregu që qeveria Kosovës e ka për një mend, dhe shteti Kosovës nuk do t'ju braktis. Edhe tani kanë presione, pa ndërprej. Po, kanë ndryshu diçka këtë situatën e fundit, kur Aleksandar Vučić po vazhdon pushtetin e tij, nuk ka ndryshime si që pritej të udhëheqjes atje, dhe mbase dikush mund ndihet edhe më i rrezikuar, edhe më i frikësuar, që të vazhdoj të punoj. Nuk ka pas në një pritshmëri të madhe se do të ndrojë regjimi në Beograd, kështu që mund të jetë një inkurajim i vogël i simpatizuzve dhe vetë listës serbe, mirë po në përgjithësi qytetarët nuk kanë prit pra.